Furazia, i thashtë ashtë furazia, që i ka menimet e furazis, okej, okay, së na i sa në kesh, pëse i furazi? Po na le vlo, më s'fol pa lidhje, se del kesh në publik, del gjithë ka kesh. Jo, ja kam që ka me fol shumë për këtë përsan, veshma. Furazi, po ti qka je? Jo, ja sem furazi, jo. E ti qka je? Nga, i në së dërin, unë e du me ndërin të këtë përsan, të shka. Unë jem reper, ashtë, fa reperi ti e ti së s'po dikë përpër së më gjitha. Unë jem reperi, cilë ti mundësi më njofti, qka. Si nevoj me ofendu njeri, unë e du me fol, veshma, po që të përsan, veshma. Ti së s'po të përsan, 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 ajo është për kjo normal, është kjo normal? Koj me marketing. E shojme dhe jërë. Shpa, oj të jërë, bonë, shuj se onë e du me furë, vala. Më në të shpa, së kojme jitë, vala. Jo, së se më shenë, kërkosh, më si thuni një një tjetë. Kush nuk ka lati fjallë ti me furë? Kujnë e të i thonë, më shenë, a thash! Më shpa, dalë, ajo është për kjo normal, është kjo normal? Po më shala thash, më shpato, dalit. Ina edhe Albon, cila dëni njësja një e para, nga 2 minuta, 3 i kini tjujat me spigu, se që është tek, a ju vje keqa, që ju vje keqa, do të vazhdo një ende, po folio në Valan. Hade. Mu më vjen keq për ato skena që po i shohin publiku, më vjen keq edhe për juve, edhe për i krejtve. Unë jam tip temperament, kush është tipi jam më kuptan. Unë e me njerës që s'il na shumë mirë, më vjen shumë rënd me ma këthy me të keq. Unë jam kona ajo që e kom pasë mishterike këto në lokalë, edhe ja kom ofru këtë mundësi se për bjenë shumë me përmen, me ardhë këtu edhe e kom respektu maksimum, me aqë mundësi sa onë e kom posë. Kjo tash e ka një inatit e onë nuk e dish pse në është ta mshenë konkurent shumë të madhe për ta, po këtu se cilë e ka bukurin e vetë edhe karakterin e vetë, kena drejt me folë qka dojna. Mshele gojnë ka drejt me më thonë veç prind dijem, edhe nëse e të prajna, i sa njo, tjetër kosh jo për i konkurentave. Edhe kjo nuk është që po ndalet, po vazhdo në hala me full për mu, po full fjallë që ka s'fullen. Edhe une nuk e di që ka kjo po menon, që ka me mu, kisha pas qef me ditë. Kisha pas qef me ditë. Mu vjen keq për storin Albon, që e kam pas, gjithë kjo nuk jam një tip që i bëja të skena. Ju valen së është e vërtitë, nësja kam minatin kësajna edhe kom pas shumë shoqet mirë, kom shku në lokal veç për këta, se kjo ka qenë vetëm lokale dhe kom shku me najtë me këta, se më kom vendet shumë me nevoj me najtë me ty më falë. O veshpa këta kryset, lash me përfundu, lash me përfundu, më su më dërhi kur të folione. Okej. Shelle. Veç shoqës mund është me thonë me shterike të kom pasë. Ma herët, ma herët e kom pasë shumë shoqë, e kom respektu shoqë, më falë shoqë kur nësë më ki pasë, më falë kur nuk më ki pasë shoqë, përveç kur jarë në lokal të unët një asim i shterike. Po ti më kësirë pra, një pësën jo, në së kom tirë tim ki bu adën, së napë ki thonë, kom thonë kush jetit, a kom qupi këpytjen, ki thonë kom qafë me të njoftë, unë nuk jam një orante, po të të mi tregu se po danë me shpifti, që shë nuk jam ignorantët, se ti nështë ta nuk e konë hesh nivelli për me najtë me mu, po unë jam kësi njerit, ju e e pishonës, ta shmune është me vazhdu me full. Albon? Jo, nuk është e vërtit, Valon, që ja kombinatin kësajna, përveç asaj që tha kjo, kjo vetë unë ka thirë në lokal me najtë, se ka pas neje dhe unë kom shkue, ma herët. Edhe ka, që kemi vazhdu me najtë masë njëna disa herë kina najtë bashkë edhe më ka thonë, a ki qef marë në emision, unë e kom pa do me thonë emisionin edhe të kom njofë ty prej se kom qene vogël, nuk është se kjo më ka kalzu diqka që nuk e kom ditën, apo kuptonë, edhe kom pas qef marë në emision me kryu një karirë temën edhe shumë sene me bu një eksperiencë të rejë, përveç asajna, une nuk ja kom inatin kësajna edhe kom respektu më si shoqe deri dje, po për diri sa kjo folle dhe shpif sene për mua edhe qëtë në atë mënyrë ma mshën e para, kjo është diçka ti për e ronë nërmal që nuk toleroat, apo kuptonë.
A për me di që akum shpif për ty, së unë jem konë të folë për Sametin që e ka ofendu adhurimi. Qa e në ato shpifje, së unë kom qef, jam person, nështë e kanë kuptu krejt që unë kom qef veç në dërsy. Qa folet ma syve, une për një me nuk kom njerëva dhe jam shumë e padurushme. Veç mund është me qita ato, që ka kom shpif për ty? Unë s'kom pas na i sen, a kupton ka ndodh që ajo sen, a po kupton diri të putja me adhurimin, a kupton edhe së dysh, edhe së dysh në kamera me egzageru shumë ato ki bo se s'kom bone sen me to, s'kom bo marrë dhe një seksuale, kur gjoj edhe ka, që ka përfundua jo edhe sen. E kuptova, ty t'ka djek edhe ja ki marrë i notinë, sepse ka thonë që po keni vazhdu me adhurimin më putë në lokal, dhe sa pronor të lokalit kanë ndërri dhe kanë thonë, pak rënërt. E kem po vidon. Të i folë, po ke që kuptu për njerëzve, po kuptonë se kërështë muzika shumë e nalt, dhe njeri nuk, normal që ke që kuptuat, menon që ka bu diçka, se u kanë shumë zhurme dhe kemi folë në vesh. Po të e këndërsove edhe Antigonën, thasë është e vërtet. Po, tha për rënë. Për deri sa Antigona... Për qka nuk e këndërsove unë Antigonën? Ashtë i vetëmi përsan që mundet mos me të regut vërtetën. Unë nuk e këndërshtova, nuk i thash kur gjo. Që atë sa në ki boj, zojnë, s'moj ty me ta... Gjo, Albona, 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 nuk kam zemë. Nuk kam zemë. Nuk po nalesh, nuk po nalesh, oj qik. Unë jam njeri që sonë duroj, apo kuptan, që si tipit jam. Të gjithë nga gaboj. Dishka që ka nuk të baj, mos unë ba. Dishka që atë bëj këthema që është dusht e, unë jam e zoja me përbalë. Unë është kombo mëra kërgjën, deri sa ty vështë mirat kombo. Edhe për deri sa, dashta me thonë për publikum, për deri sa se tash kanë me folë shumë, e di, për deri sa kena pranu me konë këtë emision, normal që kanë me na poneve dhe nërvazë dhe të keshë dhe të kojë. Po, sepse e mirë rralë, po thonë të një milion të njërë. Na jena gjakë në dzetë, s'ko lidhja jena moshku ja femna, si na moshku ti kena poni qinë herë dhe të kopë dhe apo din, i kena përbalu, kështu që më të keqë. Jam i lumë tënë me këthi pak në mërë që ka përfundu dyja të në komë, një përfundim që e kem pas ma jeret, për i sekund lullën e kom pa që shukon që shtu, kom pa komët këtu, shtu këjtë. Që anë që ndodhe lullë? Ha? Një herë këtu, kërë e konë? Ja, të kom përshqit. Po dhe, po kërshqit, po unë nuk thash sa ki bo. Mirë, Antigon? Po, për Albanën edhe për Inën edhe për gjithë. Albana na të kena prit edhe të dona. Duhesh me di që je e dashtën këtu. Duhesh me di që na të kena marrë me shumë dashni. Vetëm, Ina ka prit pak ma shumë respekt për janës tane. Pse e ka meritu? Jo pse ka dashtë respektin mi marrë kështu for grant, por e ka mëndu që e ka meritu atë respekt. Tash, unë e di që ti ke gabu nëse ke vazhdu me bo puthje edhe mas që ka kry takimi, sepse nuk e ke mendu atë pjesë tanën, nuk jam vetëm unë dëshmitar, ato i kemi minimum 5 vetë prej që të nësallë që janë që kanë qenë prezent kur ka ndodha ja. Nuk mund është me na muhu me thanë 5 vetëve nuk jena të kalëzut vërtetën, si do që tjetë, po na kena drejt me gabu, kena drejt, sepse na jena njerës, të cilët jemi të gabushëm, të gjithë njerëzit jemi të gabushëm, të në gabojmë, me nësi është me i ra pishmon. Jo me i ra ti pishmon që ke reagu ashtu, po me i ra pishmon që ke bove prime të cilat nuk jenë gjendje me mbështet, të cilat nuk jenë gjendje me i dalë për bal edhe me thonë, une e kombo edhe e boj prapë. Pse? Sepse tash e ftyrë publike, sepse tash njerëzit njofin, sepse tash njerëzit kanë me të përcjellë dhe kanë me të nqizu në gjdo hapë që ti banë. Oshtë e fështirë, oshtë barë e madhe me qenë fëtyrë publike, na ty të kuptojmë, kena me të mbështet, kena me të supportu, kena me të mësu, por do shmi mësu disa regula. Kadal, kadale, i bojmë bashkë. Okej, e shpalli të mbyllur këtë debatë. Pa, do kry, do kry. Kalojmë tem tjetër. O, ta për rrasë qësoj, e pan? Ja, e krym. Por na, dash, dytëri fjallë. E krymë të njëherë të ka dhënë fjalla. Okej. Në bazë shkan dëgjova dhe rita ashtun, e kësha marrë një analizë për gjithshme, se normal që na shqiptarë dina, mi me thonë gati edhe popullin ma gjak në dzetë në bukë, lirisht. Pa bjenë kundështim tash me vetë vetën që i tha mësuj na shqiptarë, ti inës e tash pëtuj na shqiptarë. Jo, na shqiptarë, se donë, kjo është për të mirë, nuk është për të keqë.